Një 17 vjeçare ka humbur jetën në mënyrë tragjike mbrëmjen e së hënës në qytetin e Shkodrës. Në orën 23:10, në sallën operative ka ardhur një telefonat se në aksin rrugor Shkodër-Koplik, në vendin e quajtur tek Peseroit, fshati Dobraç, ka ndodhur një aksident. Më njëherë kanë shkuar shërbimet e policisë ku kanë konstatuar se një mjet tip Suzuki me targ AA179GD ka aksidentuar me vdekje shtetasen DC 17 vjeçe banuese në lagje Naim Gjulbegu Shkodër, e cila po leviste me biçikletë. Policia ka bërë shoqërimin e drejtuesit të mjetit, shtetasin Angelin Gila, 29 vjeç, banues në fshatin Bogeç Malsi e Malle, në ambientet e komisariatit të policisë Shkodër për veprimet të mëtejshme. Grupi hetimor po kryen veprimet për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Dëshmitarët në vendin e ngjarjes bëjnë me dije se 17 vjeçaria ka qenë duke lëvizur me biçikletë kur në atë moment ka dalë nga rruga dytësore për në atë kryesore pa patur vëmendjen e duhur, duke u përplasur me automjetin. Aksi Shkodër-Hani i Hutit, edhe pse një rrugë me standarde, është kthyer në një rrugë tmerri për kalimtarët, për faktin se automjetet ecin shpeshherë mbi normat e lejuara.